Adem Gjata, fshat e Bajshit. Sa veçarie? Jem 77. 77, me shëndet mirë? Me shëndet, elhamdulillah mirë. Të regam që apë bënd tash gjatë ditës? Tash gjatë ditës, jash me shtu në kafe, tal haka për atë shpia vin kafe. Edhe që po kalën? Mirë. Shok ta e ki ende gjallaj? Shok ti këm dy shok, rrim 90 nata në dalë. Po të regëm të në atë ko kërë ka një ri, që shka që një jetë a hoxha? I ri, kërë në konë jetë a konë me pështirë, po të ashtë jetë e mirë, dhe të rë konë kohë të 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 të. Së këna po të të të. Bukë dhamet këna unë rrasë e këna pijitë. Po ma mirë këna po të punë. Pse ma mirë? Ma mirë të a konë jetë, ajo konë vendore të ashtë e marëm të një pore. Kërës mund, baba jam dy mujë pa i bu Halla të në ka një qënë vjetë, shneta. Qërë më në shtatë, halla ko, kur të mje, ku të mi. Kur? Ashtë kom të në tënë, ashtë të tërë, ashtë ku të pare. A kështë pas dëshirë me jetu edhe të si baba një shikë? Pa dhe unë e kom vipë, të atë ka një qënë një. Pe më rinë një qënëshën, a? Pa dhe kësë me që, aja të në arë këpëdim të. Shpresojt ka të kesh dhe erë shnetën. Elhamdulillah, pa. Po të regam si fmi, që pëshë mon men atë ku? Fmi, o konë fështira tërë të nuk këna pasë. I këna rrujtë, gjoni i këna rrujtë. Shkodën e kom 8 vjeqarë dhe kom kryo që 10 vjetë. Sa o konë e fështira atëherë me kryo shkollën? Atëherë shkollë a konë me fështirë me kryo, po ma mire këna kryo se që tashë. Se po, që tash mësëhet. U që tash të ngërtejnë matematikë të bërë dëndonësi. Nashë në pjetim, nashë në të mëzim, nashë për duhet. Po thu që ma mirë ki dije të, se sa tash një nëzënës? Pa tash dëndonësi, s'ka në të. Pa që ditën me telefon dëvër më dhe. A mësojnë mësimi? Të rëgëm sa në tërë të familjes këni qenë atë ku? Në atë ku, dhe në akon 6 më të antarë. Ne jem tre vlazën, jena konë, nëjse tash dy vlazën ka ndje, konë jem halo me një motër. I kom tre gjem, tri reja, një pa mesa. Kala blak, familje madhe. Familje jena madhe. Edhe familje gjata jena konë kala blak. Të rëgëm baba në atë ku me qka ju majke? Baba në ka majt me bujqi. A këni punu edhe ju si thmi? Pa, kom prashit vëllaj me pare, kom prashit të li pare. Drugove që ke dalë edhe miru dhe atë lëpë? Une jëmë konë edhe jashtë. Në 69 të një më shku në Gjermani. Se? Me punua. Puna? So ke najtë atje? Atje kom najtë 5 vjetë. Pej atë ujtë, jëmë në Beograd, pej Beograd në Irak kom najtë. Edhe atje një 4 vjetë me punë. Qështë jetë anë gurbetë? Gurbetë, pa gurbetë. Qërë jetë ashtë jetë, si punë. Qërë punë nako dhe mirë, a më që nako në lartë shpijë, lartë shpijëve, lartë gruve, lartë, që jetë ako në mirë. Më tërgove që ki dalë miru dhetë. Tërgëm atë ka hupë nëjë një, ose me ta në rrugë ku anaj. Pa e papa kje dhe hupë, që i me në këna ditë heqë. Se këni pasë shumë, apo? Në këna pasë ka la blaka tërë. U bëjë qënë pasë këtë më halla, ke bo, ke blazë në loku, në i rrujë shumë në ven. E bëjshëm kullohë që në atërja që të më një parfije bërë atërë, konë të jatë detë, mjë ditë plije. Në i thëshëm kullatë. E, pëse ka qenë a jatë detë? Ata të bjetë e qashtu në kanë të regbonë, në qashtu këna mojtë. Vesh dherin klasë 8 ke shku në shkollë, ma shumë s'ke mujtë? Ja, vetë e tjetë, se kushtë të këna posë. Kushtë të këna posë, ma të liga. Boba, kom pak, plak, në una. Në unë apë, nesë akumë në kohesë, në unë e me 11 mi ka posë. 11? Po, gjarës e kanë dhekë, 5 në akonë gjallë. Po vajzat në atë ku kanë shku në shkuëm? Vajzat, motra e me o shkuët se vitin e 4. Sot do gjallër të e. Kam dëgju që edhe ka posë shumë raste që nuk i kanë leju vajzat me shku në shkuëm? Po që kanë onë të hënë bëbonë shkina, bëbonë dhe të po, këtë atë mëjtë, pa shkuëllë akonë e. Se kanë ditë bleftën shkollë? Po, se kanë ditë. A tash po? A tërë që kanë ditë bleftën. Pas djeltë? Pas për djeltë që kanë ditë bleftën. Që lehëse?
Po të rëgam tani sa veçar ke qenë kur e gjithë fatin e jetës. A ka qenë me mëset atëher apo e ke gjithë? Me mëset. Kush ka qenë mëset i jote? Mëset akom një kusheri gruas. Edhe, sa vjet i ke pas? E mëne, kër jo martu, i kom pas 22 vite. E kur je feju? Po, nëse të kërëm për juve, i këmë po 22, kërëm masua 23. Edhe, e dëshë këmë për mërë, e këpo në nukë? Jo, kur. Hëtë kërë? Kur, valohaj, me shkërë atë atë natë. Si që vërë, po pa kjo këtë qëtë, a që dhënë e sa katë, nëj, ku bi ditë. Edhe, a kështë dëshirë ti me po, para së mundë? Jitë patë, patë, e nuk kanë lejua më bëtë. Edhe, nëj fatë, ose këpo? Po, të kam, po, e tash me mon telefona, e atëhera, e ki pos nëjë fotot saj? Jo, jo. Hëtë se ki... Ja. Ata gjithë, do ishim bile, para se mërë? Kjore, na si familje i kena njëft. Se gruja me 8.000 dolari ka pos. Ata e në dëmlis. E që tash nuk ka bdek, e mu e gjithë. Shala për gjenet, ka qenë smut apo? Ka qenë. Nja 4-5 javë smut, veç jo me nëjtë ratë, po, ne se javën e mëram, qashtu. Ja 5 zemër, ja 10 cjerën, ja qashtu. A kë ka jetë e fështirë, aqë pa bashkote? Po qështë është jetë e fështirë, që pa mdojë këtë që kështë gjallë atë të tështë. Si më të kjetë u është në të më bërë. Kële me një të, të e lykë mishë, një dy, të e reja pale me ne, e reja më tyrë. Më tyrë në këtë më familë. A mu, a të mas mërame të nej, a 500 la paka s'ka. Qështë e ke kalu me të sa ka qenë? Mire, këna kalu, 54 vite, kur fjallë të keqët këna pasë, kur. Su më njëmë këmë dhe në gërbet, por ne, se edhe që më këmë gërbet, ka diko që i djerë pak të rëbet, më leja, ne këna kalu më mirë. Më ne këmë 3 gjemë e në vajtë. Me jetë gjatë. O të rëgëmë kur erë kua më martu, a bu në darësëm? Po, darësëm. Darësëm i këna pasë 200 vetë. Atër me kazana. Vetë kazana rëndë. Këmë gjemë më shkëmë ato dheje për jatë, normal. Në tajtën një nësëm, tek të nëndë marë të në kusës këtë dalët një. Dy mysi, muzika, aty të këllat që. A ka pas shpenzimet më dhoja me po një dalës? Po ka pas, vada, po, vada. Atë herën që shumë të esha shumë, se e të kur tash. So, ka të lëpën, atër ka qenë me katë? Gjashka, gjashka. A mujtë e mi bo? Po, jo, bo, e kemë se. Qëri këra pas, kur të dediku, jo, pas, a di qatë liga, se në vla këmë pasën punë, këmë gërbeta, e maj vjetëri. E po, atëherë na nukëtën e këna marë me kohallë. A këmë kërë i më lëngët me që lëjë ma me janë. Edhe kërë e nukëtë të shpia, që shtë të dakë? Nukëtë e më dakë të mirë, po jo në me zri, po me zri të të tërkosh. A të së do është me zri? Ja. E kërë së do është me zri? Për një. Ajo se le hejtë, e zhuri për vetë. Ka kone zoja? Ja, se le me zhuri. Edhe tani e shëshë tinë zati, apo qështë? Jo, na barë qëti po. Që i kënaj më dhëmë. Edhe që ka kalu nona me nusën tonë? Mirë. Nona ka po tri reja. Se të nusë të e më konë me vogle, me reja. Mirë ka kalu. Nona, mirë ka kalu. Nona më ka jetu 85 vetë. Aja ku në shalës, e shalët bëjgërës, mire ka kalu shumë. Të rëgëm, qëfar ushimi the që i përgadit që në përdarës ma natë ku? Herë, ushim, aty ka pas 5-6 fornës. Gullash, orez, kumpir, pasëll. Qësë shka bëjo atët? Pa, kaj. Edhe se të cili kazovëra, ka 2 kazovëra, e ku njëjtë. Se ka pas ka labak i madhë këmë. E da tërë këna hongën një pijatë, i e si tash me zashtë i pijatën, e le të dëgjyshtë. Këmë dëgju që në atë ku si kanë lanë burat e gratë një vendarës ma. Se ka qenë kështën? Koha ka bëtë vetën. Se tash, e tash me se bëhe sopë. A të pëlqenë këtu darës ma që është buën tash? Qëre, më pëlqenë e së më pëlqenë. E ti për qa? Tash vjen në thret një burë një grua. Në restorantë, për bëjmë la. Se me konë që bëtë të shpia, petë. Aj, hëmija ka që me shkonë darësëm. A ka që? Tash, bëba ki mu më ka thirë me shoqe, a ka thirë gjallë me shoqe, a të atje tomë të shpia. Ta në e vodës, varë vodëja, ja. A që vanë më dikët, e të varë flagerat,
Ai ka pas të du? Ma mirë atëherë. Kus, për DF i bre ka punu atëherë. Tash, ase dhe që për hata të maru ata. Tani me meqë që shë ke kalu me familje? Me mirë meqë. Mirë që kam alo për qepi. Kur shkove për ardë parë, që shprete? Mirë. Kanë qenë do lojnë atëherë? Për atëherë në konë beqë, ja. Mirë këm kalu me ta. Sa atëherë, ja ja u kepsin se gjadën, ja u kepsin lojnën. E ty ja të ngocën? Vëllohi, ja. Ja, që akonë, ja. Se me pahonë që ta ka zhugu, se marë e që. E pse kanë qenë këtu lojna? Ta bjatja të kone, ja, një loj vitja, që të pahonë të ashtu, bënë bëdi me ka zhugu të ashtu bashkë mirë. Edhe a ka pas dënur që një dhënu, ose si në shku më të meqë? Ka pas që shi, ha. E vëllë ka pas që ka e bëva gjitha ditë të ka pas të një pare. Kanë konë edhe keq, ka konë një nënë? Ja, konë dhe agresjer. E shja, ma mire këna kalu. Jena plak e ase kur fjallë në Ruske. Mini këm majë, mini këm pas i pluma. Edhe së di këm. Tre djemë edhe një vajë. Po. Të rëgëm kër i martove djemë, ta ju bonë e darë, se aja ke gjithë nusët të ajo? Jo, ta vetë, nga gjithë. Të rëgëm cila me mirë, me mësit apo me gjithë vetë? E vëllohaj me mësit. Me mësit të me mirë, se ajo mesi kërkje e gjohë vetë, të të pëllë, të të dohë, të të pëllohë, të të këgjë hitë, të hitë. A me mësit, je pak ma i sigurët. Se pak e në atë dikur pëllet. E kërë ajo në shkëllë, po thë që më pëllohë, ma dy ditë, kërë këmë ndru rrathët, jo dhe e në atë pëllohë. E pëse për ndodhen gjithë këto ndarje ta? Pa që të o që zvesin, që se nuk veset prej nja. Si mos ka zërë shpija në shtetë, a i shtetë nuk është. Edhe shpija, si mos ka zërë shpija. Mija së këmëna dhe të më vetë. Dhe i 5-6 më bjeqë, të thëmë, hajë 20 vjetë pjallë. Hajë të mire të nëse punë bërë shkullë. Për të ta. Tërgove që ki shumë një për mbesa. Kam. Që shke e ndjenja kërë punë e qështë? Mesa e kam 4, edhe 3 nipa, këtu. Një mesa e kam pejume, një ka kërë shkollën në medicinës, a e tjetëra është halon në shkollë, a e 4 me gjithë. Ta... Dhe a u gëzove kërë punë e gjesh për ertë po? Qive po, po. A e shë ndjenjë mirë, a ju? E mirë, më dohën. Po. Të rëgame me bashkëshortën sa ke qenë i ri, a ke pas mundësi më ndimu për mi rritë thëminë ose për punë të shpërës? Pa, pa, ja, unë e kom pas më shumë, unë e kom pas mundë mirë. Kërë e më konë vështë me thëmi. Po patë, në punë e më konë. Qa ke punu? Unë e kom punu në maqina të rama. Sa vite? Kom punu 36 vite. Po kur dole në pëndjanë, që shkja e ndjenja, o mërzita, jo? Jo, që. Jo, mëra shumë, asë punej kërgjë, ha ka pjallë, bje ka dore rrinë kafe këtu, ka pak në gjami, e të. Ta shka kusë në pletë. Këta rinia që posilën, këne api respektojnë të më shumë të të. Pa, te dikon pa. Sa kena rinin e mirë? Ja, rinia kemë, rinia kemë në mëne. Rinia, djeme vajza këtë, ja, me bonë këtë në kërë. A kina i përësi aqë për ta, qa ju kështë? Mune e kam përësi që vetë dhe t'i grajnë rrugës të mirë edhe jetë lumëtën. Dhe mësë me pas probleme, unë ja bunë, ja zbuni. Edhe mi kryshko dhe, me hinë punë. Se na penzionet të vogra, këtë gjithë të në këtë. Se penzionet të në këtë gjithë. Apo del, qa po vënë me tëmë? E mu sa më rejnë kafe për më delë bëllë. Ma si borna, asë pas kemi bërë? Ja, borna. Asë borna, asë dëhona, asë kërgjës mi. Më tërgove që e ki një djallë jashtë, apo? Po, Gjermani, po. Po, shkon me vizitu? Që tash e kom dirë pasurës në njeri, e kom djetë me shkuët. Së para luftë e kom posë pasurës a bazë, në një po nja, tash ma shtë luftë e në vësës e në të, e që tash e kom mojtë e një javë gjithë. Edhe po këqyrë me shku? Për ta zbjetë kështë për mu e që i shkallë më t'ki. Po përva? Ndë që gru jasë për të vetë kështë më? Ja, hub di dhe telefonike. Sko mu. Ja, ja, mire, ta me të qërë, me më qyre, pale me lepe qyre. Une edhe gjemë t'i kom
shumë djetë, mirë, vajzë që ashtu, vajzë rekomativë, dhe 30 ditë në 30 telefon. Ja, familjën e kom shumë numër një. Po, pa ma shumë për dëmë djenë të vajzën? Vëlluaj vajzën. Edhe sot vajzën të du më shumë. Se vajzën që rëpë për bëmë. Po me dhe më edhe djepë të mdojnë, më lëruajnë, edhe i duke djenë, a mo vajzën e du më bëmë. E pe vokët, e vështë të pe vokët. Se për një. Veç një? Veç një vajzën. Aqë, për fund, këngë shë... Ka të dhina kom qëmë. Hmm. Që të mërë. A shë rahat a ju? Ha, pjerë, au, ka e ka punë mirë. Aja në umë një ka punë, punë. Për fund, këngë shë pas dëshirë me përshëndit për mes kamerës? Vajtën e djemë dhe këtë kam qëmë me përshëndit. Edhe një patë atë i ka dy djemë, për që zhaj begu. E dhëndërën. Gjithë? Pa, dhëndërë, në umë një kam. Londër për qefi, jo vetë hasi për qefi. Sigur të ishte nusja gjallë, qa i kështë thonë? O, nga pak më nusja gjallë, pe përshëndet, një vetë herë që kështë alonë, për qash, qash ku që përshëndet për gjohëve të vërës. Falim dirit që më ndërru me i sholla është dherë kishtë. Falim dirit dhe për juve që këmi pasku, unë e pota që e vetë pak. Falim më të reguë pak. Shumë falim.